kanë betur edhe 10 ditë deri në përfundim të ofertës më të mirë pranverore. Pako Premium nga 24.99 në 15.99. Kanalet ekskluzive, Klan Kosova, Klan TV, Alsat M, kanalet turke, të gjitha sportet, internet, deri 100 megabit për sekundë. Pako Family nga 19.99 në 13.99. Zgjedh rëmbe ofertat më të mira në vend. Art Motion, tjetër nivel.